vet duke u puthur me Arilena Aren. Bruno është një personazh i parë edhe më parë. Ai doli që ishte pjesë e videoklipit të Sinanit, por duket se nuk mbaron këtu. Bruno është puthur me Arilenën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Po po, mos e besoni podeshët. Tek Arilena ka qenë i ftuar në xing me Ermalin gjatë një loje që i është bërë dhe Bruno e ka puthur. Është zbuluar kjo sekuencë nga ndjekësit e rrjeteve sociale. Madje mund të themi se ai është mjaft i njohur për të gjithë.